Ndryshimet e bëra në kabinetin qeveritar për kryeministrin Edi Rama nuk ishin një surprizë. Në podcastin e tij Flasim, teksa për herë të parë sqaroi se përse erdhën këto ndryshime, Rama u shpreh se nëse rrethanat do të ishin ndryshe, zëvendës kryeministrja Balluku nuk do të ishte shkarkuar. Nëse rrethanat do të kishin qenë të ndryshme, nuk do të kishte ndryshuar për rezultatet e jashtëzakonshme në punë zëvendës kryeministrja dhe ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë, që aktualisht në bazë të mbledhjes së zgjeruar të grupit dhe të planit të ri të kompozimit të qeverisë është ish zëvendës kryeministrja dhe ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë. Sa i përket çështjes së imunitetit të Ballukut, Rama dhe njëherë sqaroi se do të presë më parë raportin dhe më pas do të ketë një qëndrim zyrtar. Por gjithsesi për këtë temë fola pak në mbledhjen e grupit dhe rezervova dhe më mbetet e rezervuar e drejta që të flas në mënyrë më shteruese pasi të kem lexuar edhe raportin e Këshillit të Mandateve. Shefi i ekzekutivit komentoi dhe aksin e shembur Librazhd-Prrenjas. Me ironi, ai u shpreh se rrëshqitja e dherave që sollën në dëmtim të rrugës nuk ka asnjë lidhje me korrupsionin. Po kaq e vërtetë është kjo sa ç'është e vërtetë lidhja e korrupsionit me atë rrëshqitje. Zero. Zero. Aty ka një gjeologji të vështirë dhe rrëshqitja ka afektuar jo aksin e ri, asgjë që lidhet me kantierin dhe me të gjitha punimet që janë bërë në kantierin përgjatë segmentit rrugës Elbasan Qafë Thanë, por rrugën e vjetër. Në 26 shkurt, Rama bëri 7 ndryshime në qeveri, duke përfshirë emra të rinj në kabinet, duke larguar Elisa Spiropalin dhe Pirro Vengun.